larg nga kjo temë. Po dalim në një temë tjetër. Për një debat I cili është aktual ditëve tona këtë vendin tonë. Për një djalosh I cili mënyrën e tij shpreh një pakënaqësi për gjërat, për dukuritë cilat po ndodhin në vendin tonë. Edhe keqja kësaj është se sa gjetëm që e përkrahën shumë, po folim shumë, po kishte edhe tillë që e kundërshtonin. Edhe kish zëra që edhe ta arrestonin. Ai çka tha ky djalë është vetëm një artikullim I tij, përndryshe këto dukuri që I gjejmë neve I shohim, ato I kemi për ditë. Gati çdo xhumon diçka na thonin për ato dukuri. Nuk është se ai ka fol diçka sefte, spari. Por I ka përmbledh dhe I ka shpreh ato në formën e tij. Që për lom neve tash se a ka në atë forma, ka të mira që ka zgjedh apo jo. Për më pa në fund këtij dersi se çfarë qëndrimi ka Islami në kësi raste, jo hoxha. Pra ato që I tha ai, I thonë edhe tjertë. Nuk është I pari që ka thonë ai. Por, si që ka thonë një përshkrimtarve, pra Kim Mehmeti, të flasish për Miloševićin pozitivisht në Kosovë, Kosovë është fjala, është ma lehtë se sa të folish diçka pozitivisht për Islamin. Po qove fole për Islamin, mos të harrojmë se ata po dojnë me na dhënë neve një pasqyrë. Sikur na popullin nuk jem me Islamin. Kush janë ata? Çota që I kanë dorë media e çdo gjona. Për me bën një opinion mas, sikur populli, se zoni popullit koka nëpërmjet gazetave ose mediave. Sikur populli nuk pedon këtë din. E tash sa ma shumë ata të shkruajnë kësi gjona të folin, kundër këtij dini, na, si mas tyne, arrim botën perëndimore ta bindim se jemi pro-evropian dhe nuk jemi pro-oriental. S'pëna që në oriental neve ne ka lindja. E kur shohim diçka ne që bëjmë prej Islamit, një vepër, një gjest, një diçka, çka thonë, shkoni atje në Afganistan. Shkoni në Arabi atje. E ato që I përmendja I djalë, mos çuditemi, ato janë gjitha reale në Kosovë. Nuk ka kush që e mohon. Masnej, na, nuk I kemi zbulu ato. Vet po I qesin. Kosova radhitet me korrupsion, numër, kaç. Apo? Ta nuk hina unë me zbulu. Kjo është pra breng e të gjithve. Renat, premtimet, pra kur gjos ka thonë diçka korrupsioni, vrasjet politike, kidnapimet për haraç. A janë këto të na? Krejti kemi. Ka shpiv diçka që denohet ai djalë? Jo. Humbja seriozitetit. Keni pa në parlament çka bojnë? E ka shku mi bë gajlet e popullit atje. Njëri të kish pasrar jeti aty. Deputet ai. Edhe lypke pse ka rar jeti lypke. Se s'ka internet s'ka. Ai tjetri lun me laptop, ky me telefon. Jo, këto që I shohim neve gjithë. Vjedhja e vatanit. Shumë është çudi ka shpejt, 14 vjet pas çlirimit, 6 vjet pas pavarësisë. Ky nivel I korrupsionit, hajnis që bëhet këtu, s'ka diçka të re që ka thonë ai djalë. Jo, absolutisht. Këtë po I shohim. Sulmet ndaj fesë. Edhe ato nëpërmjet hoxhallarëve. Hoxhallar matrapaza, hoxhallar cirkuza. E di që çka bën ata format e tyre që kanë ata. Palaço, hoxhallar palaço, I dëgjoni për ditë, e keni pa. Po qëllimi nuk është e hoxha, se hoxha mund me dalë pi fesë me dalë. Dela, a u bo kiametja? Për nuk e kanë qëllim hoxhën ata, se kanë as gajle hoxhën. Bën jetën tonë që është dush si hoxh, çka dush bën, si interesant, po e kanë problemin te Islami.
E qysh me sulmu, hajde pe gjem pe qitushit, pe gjem pe u gjallarve. Çështja e zanit, që përmend, që e aktuale, e shtinën zhurma. Pra, qëto zhurma që përgjëzojmë tash, të lamin të makinës, e zoni njëtë ku ka qështu. Apo edhe tjera. Çështja e xhamive, është në fakt shamive. A ka ditë që nuk dëgjojmë një vajzë prej ashtu, nga shkollë këtë shkollë? Po. Kur gjo s'ka thonë tre. Ti vit, se shka na ofrojnë neve, shka na servojnë, shka na japin. Media të shikuara. Kini pas serialet? Ku shkojnë i gjojnë ato? Ani tash po thojnë pak ma bot, po thojnë se tash pi Turkisë nashtë. E qaj bërlog është? Qaj bërlog? Që po ta qitë kanë fillim, që aty gjamin i Sultan Ahmetit, apo Aja Sofina, po, në të qetë fardo gjamije, këshur mrena shka ka. Pra media cilat, gjdo ditë veç mundohen diçka për musliman të gjojnë, një të zezë, se të ta s'ka të bardhë kur gjanë. Me bo diçka një musliman dykun botë, e bën mare? E bën. Vran, shpërthen, e bën, ku kush nuk përthet se nuk e bën. Kini pa ku dalin media, një terrorist, ekstremist, e bën i qita. A e dëgjut mëram? Një për medjave, ishmar, kjo, këtë dheja. Qa po thot? Një radikal sërb, jo ekstremist, pas ka pas emnin Sharovic mbi emnin, Sharovic fa emnin kish, një parti në Sërbija tje. Për zdi sa të nëherë ka djek flamurin e Kosovës, një, ama jo ekstremist, një radikal. Po mirë, qaj, pëse si thaj një radikal musliman e boni një krim? Jo. Qfar gjut but me armikun, me tondin qfar gjut tashpër. Ku i gjoj këtë fjallor? Sigurisht e pas prizemrës ju dela e nuk është, që ata lexojnë fjallorët për mi gjithë këto gjana. Gjykatat, fali më sotët. Ska kur gjatë edhe këtu tre. Tenderat, mas vetë, që e bon mas najna, ju pengon mjekra, këshë në mërë të lashe tjera. Shka po interesan një njeri se qysh veshët, s'po interesan një femën qysh po veshët, që po deshet, jo qysh po veshët, po interesan një mashkull, një musliman qysh po veshët, qysh po dokët. Veteran, po folim gjonat që e më përmend, që i ka përmend, invalid të luftës, familjet e dëshmorve, sa vjetë mas luftës, veteran s'kan liq. Ta është dikush vëtë hoxha hinë dhe ta është edhe në politikë dul. Jo mërë burë, pa ata e në tonë, pjesë tonë, që tu kem veteran. Në gjamia tje kem veteran, kem invalid. Ala rinë rastët sociale konsiderohen ata. Nuk është në deras privilegj që i kemi bo neve atyre me këtë rast e kështu që i lamë. Fajdet. Le që bëjo marin shpijat, pa dhe gratë, në sytë shtetit. Këtu ndodhin imoraliteti. Kemi përmenë sa herë. Sa shpi publika anë e kantë Kosovës janë qelë. Edhe prape përsërisim, edhe një herë. Ato që kemi thonë dikur, letër urdhëres, policëve është lëshu. Ato një dërkomtar për policëve që ka shku tash, më ka të regu se mbi 50-60 vende këtu janë lokale, që janë shtëpi publike. Ata e kanë ndalume me shku atje, vende dyshume. Do me thonë, po e dikan, edhe po e lonë mu zhvillu, droga. A ka ditë në lajme që nuk dëgjojmë, që nuk uzon jo me 1 kile, 2 kile, 300 kile, 500 kile? A ka? Alkoholi. Haptas. E mandej shka bojnë? Problem kanë me muslimant, kurse të pa fet, ateistët janë të pa prekshëm, të favorizum. Po bojnë e vaki, me sha një ateist, ke prek drejtën e ti. Po e shave një besimtar, s'ka gajle, se kushtetuta ta garanton këta. Ata jo. Favorizimi tyre. Ju pengon gjamia.
Keni pa që po ndërtohen në kënd çdo cep të Kosovës, edhe kanë më ndërtu inshallah. Aty ku ka musliman ndërtohen. Çdo cep të Kosovës ka xhamia, edhe ka me pas. Edhe kjo ju pengon. Pse? Se na duhet mu dok evropian. Me mujt xhamiat na I bojnë podrum krejt. Në për podrum anashtin. Vetëm e vetëm mu dok para botës sikur se musliman. Po na din se jemi musliman. S'kemi shkaf shefim. Ti shtim edhe nër tokë xhamiat e din që jemi musliman. Këto janë çka janë përfolë dhe në diskutu anej. Ndërsa kur hym në tonë se fjalorin, çfarë ka pas, absolutisht nuk ka një musliman që pak ka lexu për fe, që thot se fjalorin mire ka pas valla. Këto le ta hekin ata. Nuk ka musliman që thot mirë valla e ka bon. Sepse ahlaki pejgamberit alayhis salatu wassalam, veprat e tija, fjalët e tija na kanë mësuar neve të mos jemi neve mallkus, sharës, etiketus, nënçmues. Mjafton thot pejgamberi alayhis salam njerit, besimtarit, ta nënçmon vllaun e tij, bolli del. Pra por gjuna boll është çaj me nënçmu vllaun e tij. Nuk është pi ahlakut ton, pi moralit ton, sjelljes ton që neve ta lëndojmë, ta ofendojmë dikon. Ato gjithë e dim. Kjo është ka deshtëm shkurt neve të themi, edhe pse ka shumë fjalë për çdo pikë për munal. Se kur ta marrim vetëm fajden me fol neve, do të shkojmë xhumat do të na mirëshin neve. Vetëm fajden. Edhe pse ja vlen, gati çdo xhumo me fol për ta. Sepse njerëzit po konsiderojnë fajde veç ç'është të marrësh te këta nxezën. Am bank po bëjka, po. Bank po bëjka. Se bankas po ta mirë ka shtëpinë. Valla e ka nisë edhe bankat me marrë shtëpia që tash. Veç gratë do këtë s'po mirëshin. Se shtëpia kush po më kemi pagu për javshinshi. Çka ka pasuni? E ku janë tjerat? Dukuri tjera cilat neve I kemi. Prandaj ajo çka thrasim neve me këtë din. Është ta kemi një shoqëri të pastër, një shoqëri pa telashe, një shoqëri të qetë. Ajo çka thrasim neve është të mos I kemi këto probleme që I kemi tash. Lënd për mbledhrat, për tërmbushura në për gjykata, nuk zgjidhen ato. Hajde ki seancë, hajde seancën tjetër, hajde ato me vjet nuk zgjidhen. Telashe cilat janë tonat këto. E nemi pjesë e këtij populli. Na takon bile ma tepër se gjithve me fol, por edhe xhamati duhet ta ketë këtë parasysh. Nuk është kjo një detyrë e vetëm një njeri. Pra të kallëzojmë hakun, të vërtetën, nuk është veç e hoxhës. E të mendon dikush se hoxha valla ajnë të kallëzën, unë e jo. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë bellighu anni walau aya. Përcjellni, predikoni për meje qoftë edhe një ajet. Çfarë do thotë kjo? Sa dish? Një ajet për di, që ato përcjelle. Një hadith pejgamberit alayhis salam, përcjelle. Një të vërtet për di, përcjelle, mos e maj. Se zoni ynë s'është edhe të shku larg. Nëse dëgjojnë që tu në xhami, vallahi jashtë nuk e dëgjon, kush? Në media, a peshin ai hoxh në herë. Në trall. Pse? Ka që është hapësira për të punu. Prandaj është e jonja që këto t'i bartim shtëpia tona s'pari, familje tona, ku përgjësia e parë na bjerë mbi ta. Mandej jashtë, rrethi, kusheri, kojshi, shoqëria përgjithësi. Nëse nuk kemi grup që ndreqim kjo shoqëri, vallahi do të na vinë gjona të cilat nuk janë pejgamber për mi pa unë ato. Nuk janë pejgamber. Për nga ajo çka ky dina ka mësu, kur neve heshtim, të këqijat zhvillohen, ngriten, bin gjithka, nuk reagojmë neve për t'i pengu ato, atëherë të ruhemi. E nuk mjafton vetëm vetën ta shikojmë vallon pështova, shnosh për tjertë. Jo. Vallon pështova, shnosh për tjertë.
Prandaj është hadithi pejgamberit alayhi salam, për përsërisim prap, sa herë se kem nevojë për këto gjëra t'i dim. Peçon Allah xhalleshanu 2 melaçi me shkatru një vend. Po shkojnë po e gjen aty mbrana një njeri të mirë, po falet, po agjeron, ibadetxhi, njeri mirë. Po kthehen po thonë o Allah, aty është një njeri mirë, ç'është me shkatru atë vend? Po thot Allah xhalleshanu, prej atij filla. Prej atij filla. Pse? E shiftet keqen edhe nuk reagonte. Shnosh vetën ta këshirë unë, pështoj unë e këta për vetë çka dënë të bëjnë. Prandaj jemi syqel në ato që kanë rrethojnë neve dhe këto ngjarje që ndodhin në shoqërinë tonë. Pe shihni edhe vetë se çfarë reagime ka kur dikush ngre zanin për diçka që është islame, për ta mbrojtur ato, se çfarë mund ta gjej. Çfarë mund ta gjej? Çfarë reagime shpejta? Çuditemi e kemi lëshuar edhe çeton, këtë mikrofon e kemi lëshuar. Donën të këshirën, atë prift. Që tha do të mi prej 1.900.000 qej. Se Miloševići pas ka gabu, Miloševići pak pas ka bo krime, e ky katoliku, po thot mi prej 1.900.000 qej. Kallëzonin cilën gjykat në qytetit Kosovës ka një denoncim për ata. Apo është ngrit në këta akuzë ndaj tina. A ka një një herë. Për kundrazi është prit shumë mirë. Se ai patriot ai. Pse? O fol për musliman çka doni, folni se s'ka gjykata s'kush që u prek. A vesh shoh mbroja islamin, rujo. Shikoni çfarë standarde kanë. Shikoni çfarë standarde kanë. Prandaj jemi syqel në ato çka i jetojmë neve këtë jetën tonë. Lutem Allahun xhalleshanu të na bëjë për atyre të cilët i dëgjojnë fjalët dhe i ndjekin ato më të bukurat. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.